Thënie nga William Shakespeare, shkrimtar i mirënjohur anglez dhe botëror. Konsiderohet dramaturgu më i shquar i kulturës perëndimore. Citojmë disa prej thënieve të tij. Kur dashuria ime përbetohet se është vërtet e mishëruar, unë i zë besë, edhe pse e di që po gënjen. Sigurohu që e dashura jote të jetë më e re se ti, përndryshe, dashuria jote ndaj saj nuk do të zgjasë. Mendjemadhësia angazhohet më shumë në një trup të dobët. Mosmirënjohja e tët biri është më e dhimbshme se pickimi i një gjarpri. Kështu do fati, për një njeri besnik ka 1 000 000 që dështojnë, duke thyer premtim pas premtimi. Më mirë të dish se je i përçmuar, se ta shohësh veten të përçmuar e të mikluar njëkohësisht. Është më mirë të të tradhtojnë vërtet, sesa të jetosh në dyshim. Rinia që do të rrijë në fshat, fshatareske në shpirt mbetet. Toka ka muzikën e saj për ata që dinë ta dëgjojnë. Të kesh parë shumë e të mos kesh asgjë, do të thotë të kesh sytë e pasur e duart e varfra. Syri s'e sheh vetveten, përveçse të pasqyruar përmes objekteve. Nën ngurrim nuk ka pasuri. Asnjë virtyt nuk mund të krahasohet me nevojën. Vetëm të metat e të pasurve ngjajnë si virtyte. Disa lartësohen nga mëkati, të tjerë rrëzohen nga virtyti. Oh, ti shpirt i padukshëm i verës, që nëse nuk ke emër fare, lëre të të thërrasin me emrin e demonit. Mirë do të ishte të mos pikëllohemi për çfarë ka ndodhur tashmë dhe për çfarë është pa shërim. Kush krenohet me lajkat, është i denjë për to. Ndihma që jep të varfërve nuk vlen aq sa mbështetja e mëvonshme. Dashuria ndjek atë që ikën dhe i ikën atij që e ndjek.